Unë menoj që kjo është një prej proceseve kyqe në mënyrën që shko me u diskutu për Albin Kurti në Tarmën. Edhe në këtë kuptem, Kurti besoj e ka një tension tepër të madh me veten. Çka duhet me bu? Tash këtu, në këtë situatë, unë besoj që ai zgjedhja e tij është në cilën situatë pushteti i tij edhe emri i tij ka me met më mirë. Në këtë kuptim, unë besoj që tu e pos parasysh që tash më ka qeveris 2 vjetë, edhe situata me Grenellin, edhe pandemin, e që ajo situata e jashtë zakonshme e dyfishimit, nuk mundet me u përsërit mo, sepse tash më njerëzit një marifet e kam po qeverisjes, unë besoj që ma përpara se so shkaktim të zgjedhjeve, ka me pos ecje drejt asociacionit. Për shkak se unë nuk menoj që kë e len pushtetin edhe, ose shkakton zgjedhje për me ndo pushtetin mas nej me dikon. Pse me ndo pushtetin me dikon, nëse po ashtu ki me bo asociacion. Tash, këtë kuptim unë besoj që edhe në kuptim të që shko me përfundu ideologikisht dhe të vendosja është kyqe asociacioni. Jo veç pse e ki dialogun te prej filimit tim qëndrore. Dhe më thonë, vetë vendosja arsyeja e themelimit është dialogu, apo? Nuk, e ki arsye të themelimi dialogun, kur vjen pushtet thu, është prioriteti i shtatë, jo. Kë kur na thot neve, është prioriteti i shtatë, nuk o të na thonë që komu morë me të, mas 6 seneve tjera, o të na thonë, aman, mosum, gjykoni në bos dialogut, gjykoni për do sene tjera. Tash, këtë kuptim, ka një gjotë te për interesant. Për një kodë gjotë, në organizatat që kam përpjekje, aktivizëm e kështu, njerëzit besojnë midis vete, në komunitetin midis tyne, ata i besojnë unitetit dhe besojnë që përpjekja tyne është e vërtet. Vjen një moment kur ndodhin gjona edhe vendoset një lloj autoriteti ku mo edhe miqësia midis njerëzve prishet. Çka i bjen kjo? Unë flas me Donikën, po do gjona nuk ja thojnë anjoni tjetet edhe pse të dëti me ndojmë ndryshe. Në momentin kur ndodhë asociacioni, dhe me thonë, njerëz, s'ko me pos as miqësi midis njerëzve. Sepse dosene nuk thuhen, ndërko krejt e dim që jënë ndryshe. Sko mu asë misi. E, këtë proces tash më ka nisë me ndodhë. Amo, asociacioni e rumbu lakësën. Qush me thonë përgënjeshtrimin e krejt kësoj pune. Ok, vele. Pa që, mas pari kërkesë Amerikanë dhe Kvintit të konë, shtyne pak se nuk jeni kërkon, nuk jeni sërb të kërkon me regjistrim. Ne e pomë që a ndodhë dhe sërbëve, so ka dalë shkullë edhe me elektroseverin edhe me marveshët e tjera. Aty në nuk ju gutët. Me mujtë sërp e zgotin, zgatë e zëtë. One mene që Albin Kurti ka bo mirë që se ka ngu Amerikantë, se është pjesë e qasoj koncepti që ka premtu edhe posilët. Po, na që jena pak ma djetër në gazetari edhe media, adim që ka neharë edhe Amerikantë ta bojnë me sy. Kështë e une po të thëmë po të majo, e dytën herë kur tojnë tashu në pëtëm për imet, iski qare pa inko. Unë mënej që këtu Amerikantë ja kanë jep një bënës, Zotit Kurti, i kanë thonë, unë pëtëm më, po graj, me tonë. Po kur gjenë dytën herë të të Amerikanë, e që tashë me asociacionë nësë me këtu që pëtët, e aty nuk e ko këtë mundësi. Kështu që unë mënej që Albin Kurti në gjithë variant, është i humbur, si shkej, dhe u bën një Albin Kurti i ri, konstruktiv, që ma shumë i përngjona është avjësos monit e nëjësëson, vetës. Spohët aja ashtu kur. Nëse. Ashtu, do me thonë, hup në kuptimin elektoral se shëndrot në një palaqë politike, që mon nuk ka integritet as fjolla e ti, as njëri i gjallë, mi i besu mon kësu. Pra, bohët pa qavar që thënë gjëmë këdore. Nëse e bërë. Nëse se bërë. A i komu prish, qatë besim të partnerë dërgëmtojnë, se e ka rajt këtë popël e këta aktivistat që përdojnë elektoratën e krejtë, që one bëjnë ryshe, hajde bëne, one s'po më isha Allah në shkova, të djetë shkun, liberalizim s'kem, investimin s'kem, kushtë s'kem, edhe vjen Albin Kurti thëtë, one komenu Allah pas në mujtë, dhe me ho me këtë gjyksin tam, me kry. Edhe, unë e mendoj që kënë qëtësën variant është drejtë fundit, tash është veç një copë ose një pjesë i fillimit. Edhe, e pota një komend për kërë e poshë që ndryshimin e vetëndosis, tash, kjo fundi i fillimit, që këni përbohët gati pak. Fillimi i fundit. Fillimi i fundit. Të Albin Kurtit,
ose ma mirë me thonë mitit Albin Kurti, se Albin Kurti më lëtë më bo një sra me 2-3% me 20% me silët qështu, dhe më bëhet parti qështu që e kesherat si këtë komunistat më bëhet, ka 10-11% i kanë gjithë ata. Vorët qëfar... Edhe i, si një Itali, si Belgjik, si bojnë koalicioni qështu me qëllit. Vorët qëfar që ndryshmërie financiare do të kinë? Po. Që bëhu me kesherat, sa farë me arrit me kesherat që... Une mende që Zoti Kurti këto kërkesa e kvintit ka qenë, për une mende që s'kish gudzu. Për qka? Për punën e targave, pa pos në feder. Pa pëden? Në elasticitet në zilin e vendimarës tina. Amerikanë nuk e kanë pos bashkë për e me, kër i kanë thonë shtyje, edhe kvinti ka onë qëre në me sërbë të kanë mëri, apo këqyrëve ja pja unë njëse dvida në adin, të ju thonë sërbë që i kështë që shqiptarë ja u bëndëm, hajde kryjnë e këtë punë. Po, kër ka onë jo. Po, kër thëtë kështu ju Kosova, një vendi vogër, ku gjusë një kohë jashtë dhe zdia janë një pikë 7 milion të jetu mrejnë amon, atëherë, sigurisht që ju zgjim, janë një pikë 5 një garant, milion, edhe në këto raste nuk e ka luksin Kosova, asë Albin Kurti. E tash, kejtë që ka bo këtë 2 vjetë, ka qenë një film, një projekcijan, i kejtë këtë jine. Dikur sëtë o konë komunisti mirë, po tash s'ko njerës. Dikur sëtë po dalë për rrugës majtiste, neve nga ka rajtë, na i nga do, na i nga mjetë mrena, na për besojna, dikur shi kopët, veç për pushtet që shi kopën të në partive, kër jam pushtet. Eta është që këj Kurti, është në pikën e nëzet, për këti nëntore. Merim, këna me posë problem. Besën se ka me dezertu. Ik, në natyre në setës të komunistë është si të nëzhet, veç të gjumë gocën e nëzet në dore, edhe ik. Jo, pa, pa. S'pet një shëtë historinë heqë. Ajo. Në në kështë. Ja, keni një historinë me qatë, që ta pesën një nërë pikurit. Jo, probleme është ti jetu ju full njerëzve dhe tu është iluzione që komu shku vetë. Ti kri iluzion mas pari, ti ke pos iluzion për Albin Kurtin që shka pos 5.5%. Po ju që 2 vjetë për një që ka me okë. Se ju keni menu që vjen Albin Kurtin e ndreshtë Kosova. Ni njëre kom ja plesu të shira. Kur kosh? Që kërajt të teatri që dike. Që dike a ndreshtë ma konkurse. Ju që 1 vjetë thuni o ka të në vetën. E se ka të du. Ni njëre. Ni njëre që kërë s'ka përnu kërgjë, letë kjeve të s'ka mua. Që një vjetë, qëtu në për media flitët, që kërë ka rëzën vetën. Albin i furë, tash kom i susë, kënë i susi. Kërë që s'kom e buaj, a i veç kom e nejtë, si të gjemë puna me bo diqka, në cilën do vendim që ta merë Albin Kurti që tash, a i është drejtë fundet, se u bo pull, pra u bo pull, e u bo i përbite ato keqa i ka pështy këtu në zëtë gjithë, a i është i djekt politikisht, nëse si bën, o i djekt me t'hujt, a i po të Greqia, ta Syriza, ta vlaznit e juve ideologjik atje. Ku jenë ata? Qa ndodhe? A e lojti Greqia borqet një ka një? A e lojti poret që i kanë morë, i kanë hongër belesh, në sistem socialisto belesh të Greqis, ku shoferat i kanë poska 5.000 euro rrëllë. Që shlet pali dhe... Po qashtu s'po fulle pali dhe... Këti kanë poska 5.000 euro rrëllë. Ku a Syriza sët? Si Syriza, vetë vendosja kom në odokë në tarmën. Por, ta shërën më s'pëdu me profetizu, po fatë këtë sërzimi s'pajtullet së komunist, po këtë partit komunist e në fund përfëndojnë që shtë. Ja ju ndu një skandal, si të mërin të poret e bujnë ase, momentin e poret që në shpaner, edhe fund e mshilin karjerën që ashtu, pro kjo i ka ndu së cilin sistem komunist. Bindit e mija janë të majta, nuk janë staliniste, po të majta janë. E shohin të ne ma mirë një të vërtit. Tëre, problemi është që ti e të ushqy iluzione. Ti e të thonë, hajtë se po shkon vetë. Nuk është që ashtu, nuk është ka shkon. Vëdhen, ko stabilitet, edhe ko me ta bo asociacionin edhe ko me vazhdu. Nuk është problemi. Kjo po thotë shkoj, dezertoj, që shtu po thumë. Jo, kjo që tash, që atë që të vendus tash është i krymë, unë e personalisht besej. Po nuk është e vërtet, sepse në Kosovë, ju krejtë kohën thuni që s'u vota për asociacionë. E nëzitë dorë, edhe kove pritë, ku krejtë kohën një një publik. Tarëmën me thonë, heni një qëtash për asociacionë, ke më dalë më zgërdhia kje që shkva qefë, e me thonë që unë se bona e bënë në këta, e të ne me ordhë dhe në herë me bënë kështetit. Kyqato edhe. Herave tjera kujdes, kujdes valën, herave tjera kujdes me qitë etiketa, shka jam unë e të kalzoj edhe nuk vjen morë. A përden? Majtes. Unë nuk vjen morë me të kalzu shka jam, nuk jam centrist, jam i majt. Po etiketa mos qetë. A përden? Mu edhe unë me thonë ke punu të njetën për PDK-në.
Po de? Më kallëzo. To njëtë nuk s'kam përnu, s'është vërtet. Amo, etiketa mësë qëtë. Unë jam etiketa mësë qëtë. Kodaj, bele. Se unë kallëzoj që ka jam unë. Njërvej, gazetore, kodaj. I të rekoboj unë komunistat të rrit. Amo, unë nuk më shefna. Unë nuk më shefna. Dëna me dojnë këtë njënën. Unë nuk më shefna.